Të shtëna me armë zjarri janë raportuar mbrëmjen e sejntes në Sarandë. Sipas informacioneve nga policia, incidenti ka ndodhur pas një konflikti verbal mes disa të rinjve, të cili më pas ka degeneruar në përdorimin e armës. Të përfshirë në këtë konflikt kanë qenë disa adoleshentë të moshës 15 vjeç. Sipas burimeve policore, ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:50 në rrugën Karl Topia. Sipas policisë, dyshimet janë se mund të jetë qëlluar nga një automjet me armë zjarri të tipit Kalashnikov, ndërsa nuk raportohet për persona të lënduar. Pas ngjarjes, policia ka nisur hetimet për identifikimin e personave të përfshirë dhe përgjetjen e armës së përdorur. Përgjatë kësaj të premteje, policia e qarkut të Vlorës bën me dije se specialistët e seksionit për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë së Sarandë shpallën në kërkim 5 shtetas të moshës 15 deri në 18 vjeç, pasi dyshohet se si pasojë një konflikti për motive të dobta me 7 shtetas të tjerë të këtyre moshave rreth mesnatës në lagje numër 1 qelluar në ajër me armë zjarri. Nga të shtënat bën me dije, policia nuk pati shtetas të dëmtuar, ndërkohë po punohet për lokalizimin dhe kapjen e këtyre shtetasve, si dhe vënien e përgjegjësisë së tyre, por edhe për dokumentimin e rrethanave të rastit.